Pas shqetësimit të ngritur nga televizioni Adrianet mbi bllokimin e hyrjes së rrugës Abaz Çelkupa dhe mungesën e tabelës informuese mbi punimet që po kryhen, ky segment rrugor është liruar duke bërë të mundur edhe kalimin e automjeteve. Në të njëjtën kohë, është vendosur e tabela përkatëse si një detyrim ligjor, e cila përmban informacionin e kërkuar për qytetarët. Punimet e kryera kanë si qëllim ndriçimin e rrugës Abaz Çelkupa brenda një afati 27 ditor. Siç duket edhe nga tabela, vlera e investimit është 9.821.500 lekë pa TVSH, ndërkohë që është firma AL Asfalt SHPK që po mundson këto punime, që po kryen aktualisht në këtë segment rrugor.